fundit, Canaj dhe pastaj Gashi, çfarë fiton Albin Kurti nesër? Nuk po mendoj nëse vazhdon me politikën e tij me kokforci dhe nëse vazhdon të kalkuloj votën apo ngritjen e votës në brenda, duke përdorur politikën e jashtme dhe çështjet jetike për Kosovën, absolutisht nuk presim asgjë, s'paku nëse flasim për Kosovën. Mund të ketë masa dhe më të rënda, po them ashtu, nëse prap vazhdojmë të jemi ne blokusit e proceseve dhe ta shohim se si Albin Kurti pastaj do të reagoj dhe se si do ta hudh atë në publik. Mirë po mendoj që megjithatë mendoj që Albin Kurti tani më kur gjendet i mbështetur për muri do të zbus këtë qëndrimin e ti, nuk do të mendoj në konsumin e brendshëm dhe do të tentoj që të jetë proceset për para. Diçka tjetër jo. Natyrisht është e qartë ajo që presionin mbi Vučićin duhet të jetë dhe tani ne jemi në një pozicion më të vështirë për shkak të mundësisë e Vučićit që të ketë marrëdhëniet me Rusinë, me Kinën e tjera, për deri sa bashkësia ndërkombëtare apo Oksidenti, them ashtu, përpiqet që ta tërheqë Serbinë nga orbita ruse. Do të thotë Vučići po e luan këtë lojë mirë dhe si duket Kurti është në këtë rast në një pat pozit, ashtu të përdor një gjuhë simbolike. Mirë, po është edhe një problem tjetër që si duket në kabinetin qeveritar të Kurtit mungon kompetenca që dikush me të vërtetë të mirë dhe me politikën e jashtme ekzistojnë kryesisht këta njerëzit cilit i rrahin shpindën dhe i thonë bravo shef se mirë e ke, për deri sa Kosova futet edhe më tutje në humnir. Shiko, zotit Canaj, të lutem që ndërë dhe pak me mua se kur ta mbaroj përgjigjen Gashit, duhet të pyes për diçka. Po, Gashi. Nëse zoti Kurti po bën gabime, atëherë të njëjta gabime po i bën Parlamenti Evropian. Po e them në thojza gabime sepse nuk po i bën. Kështu që nëse e kemi parasysh edhe rezolutën e Parlamentit të Evropian, nëse aludonin ato në atë rezolutën zoti Gashi. Ata mund të thonë diçka të propozojnë mirë, po në fund tek e fundit vendimet i merr tjetër kush, për të marrë vendimet tjetër kush duhet një farë force robuste. Ne atë forcë robuste se kem se neve nuk na pret askush se takon Kurtin. E qartë. Ne kemë drejt edhe të gabojmë dhe për gabimet që i bëjnë e që janë shumë të mira për këte na thirë si dorele. Besoj që duhet kemi të ndikum që është kështu apo nuk është ashtu. Parlamenti Evropian besoj që nuk gabon. Unë sigurisht që po, ju të jo. Nuk po thot atë gjithë, zotit Canaj, në asë një moment. Zotit Canaj, në asë një moment së të thaj që po e apo gabon. Pas të po thot asë gjithë, unë po e thot asë. Me që më kërkove të ndryva se nuk do të ndryja. Kështu që nëse zoti Kurti dëshëron paka shumë të imiton spektaklin e zoti Rama që mu më pëlqej, të thotë do t'ja u tregoj një herë fillimisht filmimet e sulmit terrorist në Banjska që ndodhi më 24 shtator. Besoj që kjo do t'ishtë edhe një mesaj dhe psa ta do t'deklerojnë që i ditë gjitha këto. Por ndryshe kër i shojnë pak ma shpesh dhe i majnë pak ma shumë men se me ken kemi të bëjmë pun. Kemi të bëjmë pun me pasusit e Miloševićit dhe e di që kjo duket shumë populiste, por duhet gjithmonë t'ja u përmendim. Edhe numrin e të vrambe civil në Kosovë, edhe numrin e të dhunumve, edhe numrin e shkatrimeve që i ka Serbia, edhe armiqësit që Serbia i ka me të gjithë, por posaçërisht, për krahja që Serbia jep Rusis, respektivisht Rusia Serbis. Dhe e patë këtë takimin në Tiran, ku ishte Vučić? Ishte me kinesë të ti, ishte me rusë të ti. Ja se do të pyes për takimin e Tiranës ty për një koment, Gashi, po dua mos lërgojt zotit Canaj pa më dhe një opinion për deklaratën e Macron që e ndryshuan nga presidenca në Francë lidur me pezullimin, kërcenimin, paralajmërimin, e konsiderojmë si doni ju dhe si e keni kuptuar ju si ish diplomat, atë që tha për Kosovën. Dua të të shtojnë nëse nuk e keni ndjekur, zotit Canaj, si koment, plus nëse mund të them, ditën e djeshme ka pasur një intervist të kryeministrit Edi Rama me Blendi Fevziun dhe Rama në fakt ndryshe nga presidenca franceze, vjoj në të njëjtën linë, duke thënë që edhe kur ka biseduar veçmas me Macron,
ka qenë fjala pezullim lidhur me Kosovën dhe Kosova realisht rrezikon diçka të tillë Tharama? Që u them të drejtën para dy javësh, isha në Vjenë dhe kisha rastin të takoj disa persona dhe kjo vetëm është përmendur qëndrimi i rezervuar i Francës në raport me vizën. Unë po e shoh që ka shumë persona të cilët thonë që duhet prap proces për të u kthyer mbrapa. Mjafton një takim, e dim që kemi mjaft shumë shtete skeptike, të cilat kanë qenë skeptike që Kosova të marrë liberalizimin, natyrisht që ato mund të rreshtohen pas Francës. Pastaj, e kemi edhe një çështje tjetër, që Franca ka një ndikim kogja të madhë në bashkimin evropian, dhe është një farë konkurrente me Gjermaninë, ashtu të them, përderisa Gjermania është absolutisht pro liberalizimit të vizave, Franca qëndron e rezervuar. Pastaj, u përmendë dhe ajo që ne mbajtëm fjallën, ajo fletë edhe për humbjen e besimit të bashkisë ndërkombëtare në raport me kryeministrin Kurti. Natyrisht që kjo mund të i kushtojë, unë do e merja kogja seriosisht këtë farë atë se çka e deklaroi Macron, dhe këtë nuk po e them për herë të parë, për shkak se tek e fundit janë vendime politike të cilat i marrin disa njerëz. Kështu që do isha i kujdesshëm. Gashi, pyetjen për ty nuk e kam të njëjtë, kështu që jo, e di se e ke lexuar ti Macronin. Jo, nuk e doja nga ty, doja nga Zoti Cane, meqense në rolin e një ish diplomati dhe mund të ketë pasur biseda me persona të tjerë, mund të më jepte një koment për këtë. E kam shumë interesante për ty, nga çdo gjë që pet tek samiti, Gashi, që nga momenti i takimit të Ramës me Kurtin, tek momenti kur po kalonin në kryeministri dhe po shihnin ato pikturat, deri tek shfaqja, qoftë ambientet e brendshme, po ashtu edhe vallet jashtë, fotografia zyrtare, dreka, dhurimi asaj pjatë simbolike të realizuar nga kryeministri e të tjera. U shkri akulli mes të dyve? Po, akullin po e kri janë Zoti Rama, dhe një prej akullave që kri okay, nuk që nga shkrir, faleminderit. Dhe po e them kështu një figurative, atë zjarin apo flakin që bëri presidenti i Francës Macron lidhur me vizat apo lidhur me mundësin e suspendimit apo që të lojtirmi që është përdorur, tani ma po i frynë vetëm Rama, sepse kjo u harru.